Como estás? Buenos dias. Buenos dias. The girl from Korea. North Korea. No! Malo para el cacho. Mira, mira. Sí. Y malo para el cacho. Sí, Sa andamos. erdha në shtëpi, qysha po shoh, shoh. Sa erdha në shtëpi. Dale, vajla. Me ndodh lufta e tretë botërore, këtu nuk më kap. Panada ceviche me tuna, atun. 8 e 2 minuta, veç ka fillu pak me ndryshu. Ai, ata kuajt, mira, caballos, está allá toda la noche? Caballos. Los caballos están allá. Y aquí una, right? Ah, sí. Mira aquí uno cerca. ¿Será que hay? Kokë madhe, krye madhe atje. S'po di që me thonë këtë. Shqip. Moais. Po shkojmë për të tjerët, no? Po të tjerët atje. Ndash marrë me pa në mëngjesin lindjen e diellit këtu, sa për ballë për bjen drita, jo për perëndimi i diellit mbrapa. Qysh qysh është? Kjo pas kanë dyert e mbyllura. Një gjelat edhe pulla, prihin, s'po fishllojnë. O të fol me vajzën e ti në telefon, po ja rrezoi dielli këtu, më dul drita ma shumë ma afru e zbardhi. Mos më qenë qëta gurë, valla, tu ki shkon që është normale. Se nëse ja nuk mund shme shfrytëzu këtu ha plazha, është normale, që ka ndodhë. Ta njerëz i kanë përdor ata, ata gurë për diçka tjetër përpara, para 100 vite atë, që diçka 200. E ma shumë se 200. E tash këtu po vimi pa me bo foto. Turizm e bo atë tonën, më thënë, pamje bukur se. ¿Quieres saber tu canal? No. Tararam. Como así, mira. Tararam. Tú eres en mi canal también. ¿Te grabé? Sí. Pero siempre a lo alto, que siempre a lo Malo alto para el le cacho. gusta. Mira, mira. Sí. Y malo para el cacho. Oye, toque, toque, huevos, huevos. Prekja bola ti tjetër. O pederave, peder. Este de los raros de ahí. Ey, peder, peder. Toque, toque. No, Peders, puto. Peders, puto. Peter se llama, ¿no? Sí. Pedro. No. No, Cari Gari. No puedo. Peters, Cari Bien. Gari. Cari Gari, su país. Oye, ¿cuánto vale un huevo? 4.50. 4,50, 450, 45 një vjet. Youtuber, ¿no? I tre, e këtu ishe 3 gjysë kilogrami. Pravësisht. I tu, Como vámonos, Luisito Comunica. Vámonos. Vamos, mi amor. Gracias, amigo. ¿Eh? Sí, hey, Eso le gusta. ya vamos nosotros. Un tres esta noche. Vámonos. ¿No? Gracias. I thash ti tre sot, ai, ah, u kall. No sa Ah. mi perrito. Mira, ese es un altar también. Japonezi me mëngjes i dalë. Me mëngjes i dalë me vizatuar. Krejt pika. Krejt pika frikë të qenit. Zi, krejt qenë. Veç po vim po afron, po ikin më njerë. S'po gëzojnë as me lej fuqia e qenit, që kur është i madh i fuqishëm. Plot një, ke një 56 atje. Hajde, hajde, hajde. A, kishe petut ma shumë? Ha. Fabiola no tiene miedo, no tiene nada. Me mëngjes, të hangër një ujava. Wi-Fi. Con ese amarillo. Kjo zonja. Pero estaba horrible, horrible. Por grabar? Por grabar? Pa silencio. En su país youtuber. ¿Ah? En su Sofía. país youtuber. Sofía Abarca Pariña? ¿Tú eres de Chile? Sí, pero de madre gallega. De madre española. Madre española, papá Chileno, chileno. ¿Y cuántos años tienes acá? 30. ¡Ay! Wow, wow, mucho, pero bien. Pero ahora, ahora tú eres Rapa Nui, No, raponesca, no, soy pascuense. pascuense. Porque pascuen- vivo en Isla de Pascua. Sí. El que vive en Iquique es iquiqueño, el que vive en Pascua es pascuense. Pero Pascuense. no soy Rapanui porque para ser Rapanui tienes que pertenecer a la etnia. Claro, ese quiero en el de decir es la No es, lo pascueña. mismo, no es lo mismo ser pascuense que ser Rapanui. Claro, gracias, sí, pascueña. Nuk është njëjtë si me thonë Rapa Nui, kurse e ki etnicitetin të atëmve, po për shkak ishle kam e pashkëve, jam paskeze, paskeze me thonë. Që ishle. Këtu jemi na, këtu e plazha kryesore, ma e mira. Kjo ato që ka rregullu japonezët, edhe këtu rreth rreth i ki ato farë, ma shumë. Të muaj të farë kok kryemdhenjet, edhe ja, s'ka asgjë tash. Du me shku prapë qëtu, po s'di po mundem, po të shohëm. Po s'ë interesant, s'ka shumë plazha, ua. Këtë rreth e ku me ujë, s'ka plazha Me shumë. avisa porque lo ubiqué en Viña que yo estuve trabajando y me Nosotros estuvimos juntas en noviembre. Qënë kabanja me qira, kështu kabina e ki aty 90 euro, natën, po të përfshi mëngjesi, ki ka 45 me 3 shtrat edhe 70 me tjera, 65-70. Shumë bukur. Bash për ballë detit tu. Të punu ky. Mira cavaliero, mira peder. Peder atje. Peder, ¿qué hace? ¿Trabajo o solo hablas? Solo hablo. Con ustedes? Aquí, que zonja se na ka përgatit, que tenemos aquí? Esta comida se llama charquicán. Tiene- ¿Cómo? Charquicán. Charquicán. Ese nombre es indígena, Aha. del indígena mapuche. Mapuche, ok. Sí. Lleva papas, verduras y después se hace, en Chile lo llamamos pino, que se fríe cebolla con carne y se agrega. Se mezcla acá. Wow, interesant ushqim tradicional i këtyre me patate, perperime i kësi mish me ke pollo? Pollo. Mish pule me qep. Interesant. A provojmë. O, ti zotria, po vjen me hangre jo? Oye, almorzamos. Almorzamos. Sí. ¿Qué escuché? Cari, ¿Qué, cari, cari. ¿Qué escuchas? Cari, cari. Pepe. Peder, tú Peder. Este muy mal. Muy mal, amigo. Ey, Hey, ¿qué? Hajde, tregom. Para bailar, a ¿ah? bailar. Me vallzu të. El escenario va. Esto, loco, loco. Dola me ecë. Pak, kësaj radhe, era po që dal vetëm me ecë. Me presi që kam ardhë këtë ishull. Për rëzën djeli, këtë ka pas me fry ma shumë, po s'po fry në qatë shumë, ere e letë. Kështu që i lajt edhe flokt, që shpo reklamona këto ne, edhe jem tu i tha n'diell. Sa kam qef shto mi tjerë flokt në natyrë, jo ma ato farë fena, ta kallë kryt. Sa larg atdheut jem, kur s'kam qenë, kaq larg, kur, hera parë, hera parë, hera parë. Në qysh njeri këtu, mundet me thjesht me thonë me humb. Këtu s'të gjen një punë, stabilizohesh, për shembull, e ndrova, sot po flej te një grua, që kish do hot si kabina e do dhoma me qëra e kështu që edhe kishte e përdor internetin atë më tha mundesh me më ndihmu edhe me nejtë unë falas. Ashtë çka ki nevojë me ndihmu, tha që shrafat me mi hek se shumë fuqi po merr mi çu shtrata përpjetë edhe me ma pastru me kështu me fshi tokën, patosin aty, që ka me nevojë me fshi, thash, okej, edhe mëngjesi, tha, ta pa, e është i përfshirë, thash, okej. Unë veç ato tha kam me bo, tha, po, diçka tjetër me la, sa, ne, tha, jo, krejt i luaj unë vetë. Thash, okej, thash, sa lëshë me qëra këtu, tha, 65 natën, 65 euro natën, thash, okej, thash, po mujshëm, tani njëherë menova, kam nevojë, mundem, edhe se mundem, por edhe mundem edhe nesër me ikë prej këtij ishulli, por thash, kur do vi prap këtu, kur do vi këtu prap, kur do vi prap këtu, që po afrohem ashtu afër detit, një gjë pak valët e detit, e oqeanit Pacifik. Që thash, kur po vi kënej, kur kom ardhë prap këtu? Ndoshta kur. 99% jo, shansës, 1%. Dikush më po thonë, hajde Arjet, apo na vjen me neve. Po t'i pagujmë këtë shpenzim. Po larg, vlla, larg është. Larg. Dhe më thonë, prej kontinentit, prej Kilit, 5 orë gjysë, 6 me aeroplan. Tash imagjino edhe një 14 orë rrugë. Si me shku në Australi, Zelandë 3, bi bjen. Si me Zelandës 3 edhe kontinentit Amerikan jugor. Larg. Edhe mendova thash. Mendova thash, pse mos e pse mos me nejt edhe një ditë a dy a tri a sa të mund ka mundësi. Se valët e detit të drejt në se dja është e pastër se se janë të bo këta. Ah, qëre, jam tu kqyr njerëz, po lahen atje. Se po me dru, po vjo dru qaj. E këta tjerët, këta tjerët po lahen atje. S'ka për shenë mira jo, tak. Të shpo, që? Se është përbojnë, pas kam puni, di qetë vogël po lahen. Mira, ua, se pas na di për shta e që me. Në të me marrë ala dru këta. E të vjedhë sa drua, çka punë është e ndruve. Se s'ka qenë njeri. Burrë e gru po marrin dru me vdesë në zjarë. Me ato atje. Nejse. E thash to jënë e time. Që dhe s'u ka kesë mo? Okej, ndrova mendje. Thash bashkë po do me ditë se morën këta drut. Drut. Bashkë po do me ditë që ka që atje. Se të farë pishine, bazen, që pas ka. Bashkë po do me ditë që po ndodhë shtu. Agua caliente? ¿Es agua caliente? Más o menos. ¿Hay espacio para mí o no? ¿Hay espacio para mí o no? ¿Así? Ditë të bukura ku kanë, po sens po shit për shkak diellit. Eh. Mira, wow. Plazha s'ka ky vend. Dy plazha krejt. Shqipëria plazhat më të mira. Shkum, po dalin, thash, thash, ka vend për mu, tha, na po dalim. Rëni, rëni, thash, rëni. Të vesh tasha me ditë, apo ka vend që është ujë. Shumë kërka interesant. Atje, që e po mi interesant. Adios! Edhe, këtu me ndodhë lufta e tretë botërore, këtu nuk më kap. Ja, nuk më kap. Nuk më kap këtu. Qaq largëm, se kur kur s'gjum, knej pari. Është për inati, çka, po s'ka inati, s'ka kur gjë këtu. Kështu që, pështoj unë. I pështoj luftës tretë botërore. Këtë pjesë botës, ka në fund botës e ka. Me le me shku poshtë Kilit atje edhe më poshtë. Ah. Atë bëjë që diçka qofëm që thotë. Që këta po bëjnë piknik këta dë. Qift. Që një shpellë këtu. Dhe që një shkje një fërë si tur me Ciciran me 40 dolara, sa ke me bo tur me të tregu shpellat. Kur ja kom shpa shpellat, 2 me 2, 3 me 3 thash, a me këto shpella? Sa po ile thash shpella, po shkëpi pak 40 dollar. Eni me këta të fikin, këta me Cicerona, sene të fikin. Se gjithë shka është të lidhët me Cicerona, me Cicerona, me Cicerona. Se mbijetojmë prej turizmit. E kështu që gjithmonë s'ka, duhet me ble atë farë, për shembull atë tiketën për me hini për parqe që kanë të rregulluar me këto, 80 dollar. A këta kilit ja kanë dhënë 20 dollar. Tha kjo është vjedhje. T'ja ngulim këtyre të hujve. Pastaj me pagu Cicerona 50 dollar, 70, 40, çfarë po don. Do vende, nështë, pëse që i patë në për video, do vende, se a vlejti hiq. Atë hiq e pa kështu po dritën, e këthej kështu kamerën se përballë diellit nuk bën hiq. Se ki, po, kërë, një farë, këta farë rastafara. E këta, që e kërë kujdesën për parkun. E këtë farë, po ma shkil tokën, po ma shkil tokën. Që s'do farë që kanë dame këtu, qeni e kuajt më në shku, po njeri e s'munet. Edhe... Se të vesh me shit, me fitu nëse për turista. Sa të rrinë, tonë ditën. Ma shkel tokën, ma shkel tokën. Se, kanë vënu këtu, ta ka thonë kështë me mbrojt. Edhe kjo historia këti ishullit është, s'është e pastër. Sa të fjalë me përdorë. Historia këti ishullit nuk është e pastër. Kërkush nuk din çka ka, kur ka ndodhur, çka ka ndodhur, çka kanë fut. Edhe ajo vajza, gruaja, që ku me nejt me to, më tha që e kanë repliku prej ishujt tjerëve, e ka marrë pi Hawaii, pi Tahitit, kanë pru këtu e kanë thonë qështu, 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 ka para arsit tanë, kanë ardhë shekullin 5. Do më thonë, krejt kanë ardhë, krejt kanë liviz. Se s'u konë për para shekullin 5, kush u konë këtu? A, s'po do me tregu ata. S'po do me tregu ata. Plot rrena që zhbojnë foto këta turistat. Ti them një që një sene se vini këtu, zhduki këto për kamerës. Këta njerëz me gurit, s'po them njerëz, ta kry gurit, zhduki heki pi këtu njerëzve, kjo vlera e këtij ishullit i bjen 50% nëse ma shumë. Se edhe ato shumë vesh atë, qërë. Qërë. Qërë, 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 qërë. Tash afrohemi që atje. A do bo piknik këtu. Që mu vesh kështu, ja merr ka 100 dollar edhe hajt. Këtu pin koktel, ti i pagun 15 dollar, para vorrë. Money talks, my friends, money talks. Njerëzit janë të çuditshëm. Qysh bën me një vizatim në muri, nguri, fizionomi. Okay. Ma interesant vjen qysh ka mujt me besu njerëz në to. Ka e nana. Aj, aj, ja, po them. E çuditshme kjo. Qysh kanë mujt me besu? Çfarë bukuroshe që vjen? A, dielli ke po mbjen këtu po silli. S'po shihet kur që po. Ah, Le. Tash ja tregoj plazha më e bukur në botë. E që Po dhe po. Që vjen ala ashtu. Se imagjino po më hjek ata kryekurët për këtu që ashtu duket. Që ashtu duket. Kur çdo diçka wow. Ja dhe plazha. Plazha e tjetër. Ku që jam la ditën e parë. Këtu janë ato farë breshka. Si diçka wow. Ku të rish. E këtë pjesën tjetër si më zhyt e lashe është kështë i kam bloku. S'di artificial, garant e kam bo, pa ka qenë e kanë mush. Që me bo si pishin bazen këtu. Në atje jem la po. Plot gur, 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 gur. Po mi me qitë do zall artificial këtu. Rërë artificiali edhe. Ose më thuj që e kinesja me umbrellë. Ale? Aziatike. O, në loqë me një amë shumë. S'ka që e më rëzit. O, hajde, shko. Shko në veriti që e në vërë. ¿Cómo estás? Buenos días. Buenos días. The girl from Korea. North Korea. No! No, not North Korea. Që nga Korea jugore, jug, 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 south. South. Korea South. Yeah. Not very, not north. South. She's traveling for one week and she's going to Galapagos for one month because she has a lot of money. Qa e Korea, Korea. U kallin grata, ka vesh zedhe me umbrellë. E tha, qëtu i marrë, qëtu hajde me hangër një empanad me ceviche, të provojnë çfarë shije ka. Empanada me ceviche. E ceviche është shumë peruan që është, edhe empanada është shumë argentin, kilian, s'po i kujt është ka ushqim. Edhe të provojmë çfarë ka këtu tash. Le Fritz. Por para më në tha 48 orë Seul Kore ka shku në Meksik, Meksik ka shku Sao Paulo, pi Sao Paulo ka shku Iguazu Falls, 48 orë. 2 ditë plus. Provojmë që ceviche empanada, empanada ceviche me tuna, atun. Mashallah e madhe, 7 euro. Tarara. Janë gjithë nesër, crispy ku duku. No. That's good. Está bien, está bien, está rico. ¿Cuál salsa esta? Salsa de la casa se llama. Se llama salsa de la casa. Salsa de la casa, sos i shtëpisë. Sekret, sekreto. Gracias. E qysha, se di, si ka mësu menaxheri dhe të mësu këto. Ma mirë me sos. Ma mirë me sos më urna. Erdha qëtu me shiju perëndimin e diellit edhe sot, se veç kam qenë atë anën tjetër ku janë ato farë, që dje ku janë ato farë krye gurit, që këtu perëndimi i diellit, bukur, po ja kum nisë me mërzit, s'ke guri këtë, po ma merr mendja, jo këtë ma merr mendja, po imagjinoj, ani atje si me qenë, imagjinoj piratët ku kanë ardhë. Kanë ardhë piratët në vite, para 200-300 vite, ku i kanë marrë si skllevë, i kanë thonë, hajde, hypni! Ja, Akita, një, kësi Akita, kësi Akita qeni. E piratët i kanë thonë, hypni, hajde, t'ja u qinë gurin e nonës, hypni! I kanë qenë për Perua, ne të punu për me nxjerr ari. Ta që kanë drejt që këtë farë gurë kështu, kër i kanë këshyrë për para, që kanë na e besojna në gurë na, est! Lefsha gurët. Edhe... Ah. Edhe kjo beach tjetër. Po, më duket që dojnë me lujt futboll të. Që tje është ta lujt pak, shkon super me lujt pak, valla. Kam patikat. Më ra trup si do të plot jeshtu që... E, këta me s'lulër, opa! Yeah, made it through, nice. Good idea, bad idea? Good idea. Good idea. Yes. Me plakë ka zonë femën. Ah, shit, edhe më po fut në këtë. Oh shit. Oh shit. Oh. Ah, fuck. Ah, bad idea. Ah, I got scratched all over. Bad idea. Bad idea. Është shumë interesant qysh disa gurit forma ndryshme njeriut i kanë bo e kanë bo neve marrë këtu, për e meno. Mi largu këta gur plazhën e këqe duke si këtë tjetra këtu. Ani këta mos e prek. Si gur që ato i njëjti gur është. Mos e prek. Aj, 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 që ka bo. I bjen vlera 50% nëse jo ma shumë ti ishlli, nëse mos ishin kohë qëta gur. 70% me bje. Sa erdha në shtëpi, që po shoh, që. Sa erdha në shtëpi. Dale, bajle. Oj, jo. Ya. Vamos. Po shkoj me morru, ja? Do të Traer agua? ¿Sabes qué será? Así como que Oye, ¿te vas a traer agua? te parecía Sí. negro Piñera. A ver. Caleta. Mira. Bob Marley Blanco. Mira. Zoti, jo. Ya, Gaby, Gaby. Nos vemos. Wow, mira, ¿qué tenemos acá? Queque, ¿Qué de? es de vainilla. ¿Zanía? Vainilla. Vanilla. Ah. Lo trajo mi hermano. Tu hermana viene, ok, vllai pas ka prej. Y resulta que no. ¿Cuánto cobran? Mira, Cali, Cali. Tu amigo allá. No toque nada. Ku do me hek bërdhog nga më shku një 2-3 km larg, një farë kandet bërdhogut. Të a dreqi, krejta që shtu shkojnë. Në dorë e bajnë, kërë nga qu një natë në terë, krejt, me të dritë telefonit, i këna qu rreth rreth. Po son të pilokta. Mira, Hay que llevar la basura. A dejar a dejar... metros y metros. Sí, de 3 caminar. kilómetros. Sí. Ah, mira, musculoso. Sot pilok ta për shkejtë kjo kushikja. Me shumë e fjejt. Edhe për nejse vim hamë drejt bashkë. Okej, unë e menova njërë mos me punu, me ndihmu me pastru dhomat këtu, asë s'kam nevojë për momentin, edhe në tash, ja, edhe po iki ma herët, se janë qysh mbram shkoj me në çka tjetër. Kur erdha sot me marrë një kabel në telefonin për atë vajzë që ka harru dje, tha ta kom servu mëngjesin, pse a ke menu që i kon të fjetë mbram? Unë thash, jo, ne thash kur shkoj, tha, A di çka thash, a mund me bo, tha, ma mund me bo video, foto për vendin, tha se ti ki një ekspert në to. Thash foto e video për qysh ki, tha, i kur ja pash booking në Instagram, shumë të vendin tërtë e kish, të vogla, e kishte nevojë ma shumë me ringjall. Thash, po mundëm, e therë bëni ti ato dhe pa problem, thash. Po mora ato e bëj pa problem, ashtu se du me bo. Edhe tani thash se pas ka një kesh atje. Thash kujt do kjerë, tha jam, tha me shku me marr punëtor të vend. Se ashtu po du me marr një punëtor, një kerre me ta bëj xhiro, ka shans me marr edhe kerrin, edhe thash, ta kam shërbyn, i shku në tavolinë këtu. Thash, hajde se pra, thash, më ndihme. Tha, se grua e mirë. Edhe ja thash ndroj emrin mja hik hostal. S'ka hostal. Hostal është ai ta venet e më të lira që rrin studentat asi backpackers e sene. Tararam.